Kryetari i Komunës së Ferizajt Agim Aliu me rastin e 9 prillit ditës së kushtetutës aktit më të lartë juridik ka uruar qytetarët e Ferizajt dhe Mëxherë. Sot shënojmë 9 prillin, ditën e kushtetutës, aktit më të lartë juridik, se ndërtimit të vullnetit qytetar për integrimet tona euroatlantike, si dhe sovranitetin e integritetin e plot shtetror. Kushtetuta buron nga populli, ajo paraqet udhërrëfyesin më të mirë për pritjet e kahjen e qytetarve drejt zhvillimit të gjithëmbarshëm shoqëror dhe politik. Qytetarët e Republikës së Kosovës kanë sakrifikuar mjaft për lirinë, pavarësinë, shtetësinë dhe institucionet tona qeverisëse. Lavdi dëshmorëve të kombit dhe të rënëve për liri, thuhet në urimin e kryetarit Aliu.